Futba nuk ka pas shumë interes për ati njeriut zakonshëm. Për ati që kanë dojtë atje të dera, ose ati i kanë interesu këto, njerëzit akademik. Këta janë tashtë nivel akademik edhe disa për i tyre profesor është akuzeron se janë themelues të lidhjes demokratike të Kosovës. Dikush mund me thonë që për shembull profesor Nafiu, veç për fol haqë ashtu në kohë, dhe me thonë informacione, ose ka dollë tash këto jo, një njeri i cili ka pënu për e dëbën edhe për akuzon. Jo, a kemi informacione? Nafi Qegrani nuk folën katë ashtu. Po, popli nuk e din se kreta këto organizata, grupe, edhe në kohën e Jugoslavisë, që kanë qanë ilegale, ka gisht shërbimi sekret slav, UDB-ja. Edhe në këto partitane, jo vetëm Kosovë, edhe në fillim ato partit e prosperitetit e ajo me Thaçin që partijat demokratike shqiptare që themeluset ato inisiatorët kryesor janë njerës të UDB-s, operativat të shërbimi. Shërbimet sekrete edhe kjo që ndodhin parlamentin e Macedonisë. Nuk ndodhi veç veti u ashtu këtë i fejnë gjamat atë i. Atë i kishte veprim shërbimi sekret. Edhe sot e këtë ditë, edhe çdo kush ndash në parlament në tjetë, ndash në Maqedoni, ndash në Kosovë, kret janë nën vëzhgimin e shërbimit sekret të Beogradit, por nuk ka që fort Beogradi forës tani se është CIA. Janë këta, se me nuk që është CIA e këto shërbimet tjera, inteligente, anglo-amerikane e tjera, Beogradin e kje për gjithë natën e kje. E vërti, bravo, do të kje për profesor, bravo. Profesor, po, a ke posë ras me posë në dosje për shqiptarën e vërtit u këshin huti që sot e sot dite nuk ditë për fatin e ti? Kush kanë qenë informaturë që e kanë informu UDB-n për u këshin huti për veprimet e ti? Po, për njerëzit që kanë qenë në burg, që kanë qenë personalitete, UDB-a i ka majtë në listat veçanta. Po, kur e ka liru prej burgu, në fakt e ka pregadit terenin jashtë me rjetin e vetë informatorve, të spionve, të atyre që kanë qenë klan i ati shërbimi, kanë kry edhe kësifar aktesh. Prandaj, unë në burke kam mendu këtë vetë me mendjen time, kretë këto që janë në kryet të partive, që janë në kryet të shtetit, që janë si lider, të kemë të qënë burke, po jo ma shumë se 3 vjetë, se mendejt ma shumë i lëmendja. Po të shkojnë pak në burg, aty kryohet një eksperiencë njërzore, patriotike, në që ose rrumë dignitetin e vetë si njëri, atëherë do të ditë si cilët me poplin, me partijin, me njërzit, me redaksin, me studijen, edhe si ju, se UDB-a, kretë redaksijet Shqipe që kanë qënë kohën e Titos, kanë qënë nën rezidencat e shërbimit sekret slav të Beogradit. Qoftë Flaka, qoftë Radio Shkupi, qoftë Radio Prishtina, këtu e ke pas Faredin Gungën. Kanë qenë këto kryesorat, mandej qirë gazetarë i lindje. Në Shkup ke pas po ashtu ku erdhen e prunë Jusuf Gërvalën, të ki dërvishin i prunë në Shkup. A kanë qenë informaturë Jusuf Gërvalën? Dosja u erdhë për mbas atyre. Jo, ato vetëm e ndrun taktikën, kurse kjo UDB-a i ngacmon, e dhe jenë marahat në UDB-n në Shkup. E njëjta UDB-a dhe atje edhe këtu. Po, Uksin Hotin, kush e shpionon të, në më thonë, si informator? Po, Uksin Hotin ma shumë të vetët aty. Po, për shemën? Edhe i kje këto që kanë qenë si kolegë. Kush për tyre, profesor, se t'lasmi me emra, son të këna vendus me fërë me emra. Po mirë është ajo me emre, po duhet dosen edhe të kursen. Kje raste, për shembul, e kanë spionu edhe Ali Hadrin. Po? Me Agim Vinca, ato kretë kanë jënë të registrum në arhivat të UDB-s. Recep Qosja, këto janë kretë. Recep Qosja, Agim Vinca e ka? Ali Hadrin e kanë spionu, po ka edhe informacione tjera që ende mbajnë sekrete rreth fatit tragjik të Uksin Hotit. Që mjerisht, si mas juve, është vraja, po? është vraja, mjerisht, fati tragik që ashtu është, e ka likvidu, edhe sendet që i likvidu një shërbim sekret, është shumë problem për të zbardhë. Qoftë edhe proceset montume, që nuk zbardhën kolaj,
ato i mënton shërbimin sekret. Po. E qera ndodhi, po nuk